Gur pas guri, shekull pas shekulli, i njohur si qyteti i një mbi një dritareve, Berati është një qytet unik në listën e pasurive të trashëgimisë botërore të UNESCO-s, i ngritur buzëlumit Osum rreth 2400 vjet më parë. Me kalane lashtë mbi kodër të banuar edhe sot, Berati është një nga destinacionet kryesore turistike në vend. Burgdhencit e Beratit kanë skalitur rrugë rrugicat kalas që shëmbëllejnë me sigjade dekorative të punuara me dorë. Këtë përmision e kemi trashëguar nga gjyshi tanë, nga etri tanë, të cilët kanë patur si përmision të parë gurin dhe drurin. Në bashkëpunim me Bankën Botërore, jemi duke financuar dy projekte të rëndësishme në qytetin e Beratit. Aktualisht është rruga Mjalë Komneno, që është rruga pedonale me kaldrëm, që ka filluar punimet, edhe investim tjetër do të jetë edhe rruga automobilistike Muzak Topia, që do të filloj shumë shpejt punimet. Investimi për rekonstruksion e rrugës Mjalë Komneno si një objekt i trashëgimisë kulturore dhe historike përputhet shumë mirë me interesin që ka aktualisht qyteti i Beratit. Gurët dhe tradita e përdorur për rekonstruksion e kësaj rrugë i përgjigjen në mënyrë perfekte traditës dhe teknikave të vjetra originale në këtë zonë. Rruga që po ristrukturohet do të lidh Beratin me kalane kodikve të vjetër, këtë muze të hapur në natyrë që ruan thesare të çmuara. Turizmi në Berat, mund të themi me kuptimin e plotë të fjalës, është një turizëm gjithvjetor. Duke qenë që rruga është në rikonstruksion, duhet të themi fare mirë që ajo do të rrisë turizmin në Berat dhe do të ketë një vizitueshmëri më të lartë në lidhje me lagjën Kala. Pjesa jugore e Kalas e quajtur Tabia, një pikë panoramike e rëndësishme për turistët, ndodhet gjithashtu në rikonstruksion. Të dyja projektet përfshin edhe infrastrukturën nëntokësore me kanalizime të ureve të bardha, kanalizime të ureve të zeza, do të përfshin gjelbrim edhe ndriçim. Kjo rrugë mendojmë që do të na sjellë shumë përfitime. Ne kemi marrë pjesë në dëgjesat publike dhe mendojmë që kjo do të jetë një vlerë shtuar për qytetin e Beratit. Janë bërë shumë bujtina të reja dhe restorante të rinj dhe patjetër që kjo rrugë do të ofrojë më shumë investime të reja dhe dinjitoze. Unë jam studente dhe sa herë që kthehem në qytetin tim shoh për ndryshime. Rruga me kaldrëma e cila po bëhet është një nga ato ndryshimet e shumë pritura, e cila na thjeshton shumë rrugën për në Kala dhe gjithashtu na e bën më të këndshme për ne dhe gjithë banorët e qytetit. Numërohen rreth 486 monumente në gjithë qarkun e Beratit dhe kjo ka një impakt të jashtëzakonshëm sidomos në rritjen e fluksit të turizmit kulturor këto 2-3 vitet e fundit. Sot mund të flasim me shifra rreth 100.000 vizitorë që pritet të vinë këtë vit. Punojmë çdo ditë për rrugën që na lidh me njerëzit, duke rigjallëruar qytetin e vjetër me befasinë e Kalas, me gjithçka që me bujari nga historia trashëguam.